Emisioni për puthen ju bashkua një vajze re cila quetarja, ajo kishte vendosur të bënte një hyrje të pazakon në studio. Kafsha e saj cilëse, si që quan ajo, Gjarpri erdi në studio bashkë me të, e pëtru nga Megi se cilit nga konkurentë dhe do donë të tja jepta ajo thot temrin e buqit. Në momentin kur buqit e merë në shpatull, Gjarpri lëviz nga shpatulla e ti duke friksuar moderatoren Megi Pojani. Mos arroni të bëni like dhe subscribe në kanalin ton.